Mirë, do të flasim tani për një nga sportet më të shëndetshme, sidomos kur vjen fjala për moshat e vogla, për fëmijët, të cilët nëse ushtrohen në basketbol, edhe pse nuk do të bëhen patjetër profesionist, do t'i japin vetes së tyre fizikut, por pse jo edhe mendjes, një shtys shumë të mirë. Dhe kam kënaqësinë të kem në studio Juri Dashin. Mirëdita, mirë se erdhe, një trajner prej dekadash tashmë, mund ta themi. Paga shumë. Pasës të vjen mirë për paga shumë, po. Paga shumë. Faktikisht e ke eksperiencën prej vitesh tashmë që merresh me të vegjli, duke i trajnuar në fushën e basketbollit ose mini basket. Mini basket, se basketbolli është i përgjithshëm. Kurse mini basket ose bidi basketboll që është krijuar në vitet 60 në Amerikë nga një fizikian ose pedagog amerikan. Pastaj më pas u hapën në Europë që u quaj mini basket. Po në Europë u quhet mini basketball, kurse në Amerikë në fillim fillet didi basketball. Juri, mbaj mend që kur un kam qenë në mosh shkolle, në vitet e para, mbaj mend akoma, ne fëmijëve që ndoshta nuk ishin mirë me staturën, ishin ndoshta pak më të shkurtër se shokët, u sugjeroi që të shkonin të futeshin pra në basketbol ose volejbol në varësi. Përveç kësaj, për çfarë arsye të tjera një prind duhet ta shtyf fëmijën e tij drejt sporteve në përgjithësi, po basketbollit konkretisht? Atëherë flasim për rritjen, se fëmia fillon gjithmonë është në rritje, këto. Dhe e mira për prindit që ta fusin në basketbol ose në sportet të tjera, individuale, qofshin apo kolektive, është sepse e heq e para nga veset, që ka sot janë jo telefonat e jo... E dyta rrit një aftësit motore që ka fëmia, e bën më të shkathët, fillon të mendoj më shpejt, sepse sportet kolektive kanë që ti vepron në mënyrat shpejta dhe mendon shpejt për të vepruar, për të kapur sa më shpejt ushtrimin që ti jepet, dhe kjo është një gjë shumë e mirë për... Dhe pastaj, me kalimin e kohës, fëmia fillon merë këto, si quen këto... Fillon të strukturoj veten edhe do të duhet një jetë për të punuar, për pastaj ndikon shumë. Dhe më thënë të mirat janë si nga ana fizike, ashtu edhe për gjithë aspektet e tjera të jetës? Absolutisht, pse të asë në sport përballesh me njerëz që janë më të mirë se ty, që mund të jenë më të zgjuar se ty, që mund të jenë më të shkatës se ty. To, kështu që nga një harë mësyrë, mësohesh me këto gjëra dhe bësh përgatitesh për të ardhmen, mendoj unë. Po pastaj të ngre, të ndihmon të kesh një strategji për të fituar. Te fitimi të gjithë fëmijët në të gjithë botën, ku kam qenë pak në Itali, që kam qenë që i kam pa, duan vetëm të fitojnë. Po kjo është problem shumë i madh, sepse që të dish të fitosh, do të dish dhe të humbësh. Bukur. Po fëmijët nuk e kuptojnë këtë. Fëmijët kanë merë, o, du fitoj, o, pse umë edhe qajnë dhe njerë, se umë milion edhe qajnë. Po sa t'ja shpegosh, duhet kohë që ta kuptojnë që kush humë, di dhe të fitoj, këto, kjo është e gjitha. Po është një mësim që e merë shumë konkret në përmjet sporti. Pa tjetë. Edhe sidomos sporteve që kanë garën brenda. Po se përbalësh, ti kujton, sidomos kur bën ndeshje, jo ndeshje me disë njëri tjetëri, se kur e në ekip që ri, për shumë për 3 muaj, 4 muaj mësosh, edhe duke dhe si kur e mirë, se i ref shokët e tu ose shetë e tuja. Po kur përbalësh me ekipet tjera, që janë më të mira, aty mëson që shuva prit se paska edhe humbje, nuk që ka edhe në fitore, nuk që ka mund më i mirë, kështu që mëson shavash edhe. Edhe është një nga ato gjëra që në jetë do të hasësh do. Gjithandej. Shpresojmë sa më pak për fëmijët, por që është e pashmangshme. Patjetër. Por sigurisht nëpërmjet sportit mund të gjesh edhe mekanizmat për ta trajtuar. Patjetër. Kurse për sa i përket zgjatjes, sporti ndikon në zgjatjen e fëmijës. Volejbolli, po nuk do të thotë se është 100% e sigurt që fëmia zgjatet nëpërmjet sportit. Okej. Fëmia zhvillohet, por ajo është dhe marrë gjenetike, personi më zgjatet se. Që ta theksojmë se. Po pesha, sepse sot shumë prindër i orientojnë fëmijët e tyre në sporte për të humbur pesh. Atëra. Nëse po ta them kështu thjesht, nëse ti merr një fëmijë sot që është obez, mbi pesh, e vendos në ekip, në stërvitin që ai bën gjatë se 3 herë në javë ka, nuk se e ka për ditë. Ai do harxhoj zem, po ta them banale, do harxhoj për zem 500 zem kalori, kur shkon në shtëpi ha 1000, atëherë nuk është balanca, nuk është e qartë, ti ai merr 500 tira kur shkojnë bëhen diam. Pra do të ndikojë edhe familja, do të thotë dhe ushqimin ta zgjedhin, mos hajnë për shembull fast food, mos hajnë gjëra të cilat të zisin dhjamin edhe. Meqense je në kontakt të përditshëm nga ky aspekt, nga ana e shëndetit, pra edhe të ushqyerit shëndetshëm.
si ishe fëmijët sot? To, në qasin si që, që është hanë më mira po hanë më keqë, të nuk e di, por nga ana si si... Nga ana si transformohen? Si si shof unë, i shof që ushimi nuk më ngonë, dhe më në ata hanë, nuk ose nuk hanë. Pasaj se qëfar hanë, nuk e di, po ata hanë se vinë që janë shëndechëm, janë të fuqishëm, por janë të ngathët, që do të thotë, që janë të avashtë, nuk lëvizin shpejt, nga kjo vjen, jo se vjen vetëm nga ushimi, po kjo vjen nga mënyra jetës që ata kanë. Patjetër. Sepse ata nuk se lëvizin, shkojnë shkollë, shtëpi. Kështu që basketbolli mendoj ose edhe sportet tjera i ndihmon ata që të heqin të televizin më shpejt. Në sa kohë bëhet progresi, me sa sheti? Për një fëmijë që të mësoj se duhet të filloj fundamentet, duhet të mësoj edhe bazat si ecën, si qëndroj, si të ri, duhet minimumi 3 muaj, 4 muaj që të mësoj vetëm një aspekt asaj, sepse ka shumë aspekte. Do të paktën një fëmijë që të arrijë aty ku mendohen, duhet një vit e gjysmë. Të ushtrohet. Po thuaj se 4 herë në javë. Nga një orë e gjysmë. Një orë e gjysmë. Po. Me dhe në varësi të moshës, sepse nëse fillojmë në moshën 5 vjeçare, ka trajnim tjetër, nuk ka trajtim fizik shumë. Okej. Ka se varet nga mosha. Pastaj duke kaluar moshën nga mosha 8 vjeç deri në 12 mund t'i fusim edhe pak stërvitje ndryshe dhe... Arrini ju të dallonin që në këtë moshë ata që janë ndoshta më të talentuar dhe që mund të jem premtues për të bërë basketbolistët e së ardhmes? Tani, si që thoshte profesori im i vjetër, thoshte që një sportist i të ardhmes e ka 10% talent edhe 90% punë. Këto. Që ti mund të dallosh një fëmijë që është më i mirë se tjerët, që ka skills më të mirë, që ka, se ja, po s'pom vjen fjala shqip, që ka aftësi më të mira, Por problemi është që progresi i këtij fëmije sa do të jetë, si do të jetë dhe si do të bëhet në vazhdim, se nga mua e marrun e kaloj diku tjetër për shembull, a do të vazhdojë me të njëjtin intensitet në të cilin është stërvitur tek unë ose te diku? Kjo është e gjitha. Se një kusht tjetër që është më pak që duket në syrin e parë që është më pak jo i aftë, nesër ai bëhet më i mirë se ky. Kjo ndodh që ai ka punuar shumë, ai është zhvilluar më tej kurse tjetri ka ngelur vend. Çfarë mosha është trajton ti, Yuri? Nga mosha 6 vjeç deri në moshën 12 vjeç. Po kam pas dhe ekipet më të mëdhesh, pa ta kanë trajtime ndryshe. Që do të thot? Që do të thot që nëse një fëmije do t'i mësosh bazat, atyre do t'i mësosh diçka tjetër se si ti përdorin ato në lojë kundrejt për njerëzit. A mund të nis dikush basketbollin 15 vjeç? Patjetër. Dëshirë të ketë. Patjetër, nuk ka asnjë. Po, kjo fasha e fëmijëve me çështje që trajton. Vetëm se ta fillojmë, do ta nisi gjithmonë siç nis një fëmijë nga hapat e para, se s'mund ta marrim direkt se ndodh që e fusim lojë mërzitet, ato po s'u çabohet shoku, ato po do të fillojnë nga hapat një nga një. Po me sektorin me vajzat ç'bëhet? Ndiqet? Patjetër, atë unë stërvis vajza me që ja ato. Okej. Kam më dëshirë kur stërvis vajzat e vogla se janë më të dëgjueshme, jo se nuk. Jo, se ky është problemi i madh. Te fëmijët bëjnë muhabet me njëri tjetrin, ba. Kurse ne kur kena qenë kohën tonë, kishim respekt për mësuesin, për profesor, po e them dobishtë. Shumë vaj dhe unë, kështu gjëra. Pastaj kujtoj mamin tim që më thoshte, sa kur kemi qenë ne të vegjël edhe të rinj, kështu që kam përshtypje, kjo gjë është e kalimtar. Kalimtar. Po vajzat janë më të dëgjueshme, mendoj janë më të dëgjuar, kanë zhvillim më të madh psikomotor. Ashtu ë? Se sa fëmijët deri në moshën dy për patjetë, si sa çunat më falë, deri në moshën 12 vjeç, pastaj ndahen, se mund të lozin bashkë deri në moshën 11 vjeç. Okay. Mund të organizosh bashkë, pastaj mas orës 12 ndryshon fiziku dhe ndrohen. Dija, po kush e pranon më kollaj humbjen dhe kush e synon më shumë fitoren, çunat apo gocat? Nuk ka fare. Gocat janë pak më agresive. E kërkojnë më shumë, duhet pitën pa. Janë luftarake. Janë patjetër. Patjetër janë luftarake, po fitimi është njësoj. Dëshira për fituar është njësoj, nuk ndryshon, o fitojmë, o s'ka. Baron në ora, o do fitojmë. Zakonisht i bën mirë që fëmijët t'i lësh që të fitoj një ekip, pa tjetër, që të mësojnë që duhet të humbin e duhet të shumë, po zgjedhin për arsye të së vite si t'i lënë barazim, se që mos dhjen e mos të shumë. Gjell, unë di që ti ke edhe një vajzë vetë. Kam një vajzë, po, pa tjetër. Që është 3 vjetë. Pa tjetër. Do ta ndjekësh? Kam menduar se pa i them të gjëra, po kam menduar që në moshën e vogër ta fus në art marcial. Ah, sa bukur. Sport individual, nuk se njerëzit kujtojnë se sporti individual është ose artet marciale duken sikur ti bën bum rreth dynjanë këni. Po nuk është ashtu, zhvillon shumë dhe ndihmon shumë në vetbesimin që ke ti. Ndihmon do të në farmoshe, pastaj
da kaloj te sporti e Misha da Zoti se të të pyesim edhe bashkëshorten se vetëm kështu nuk se ke ndonjë dyshim. Ja, ja, s'bëhet laf, po e themi për kortezi. Po, sa ajo pastaj do thotë do më ikni të dy, ja. Dhe do ngjenden vetëm. Ja. Do shirt kët, po pati dëshirë pastaj. Shofim, se mund të ketë hobi tjera, mund të ketë muzikë, mund të ketë arti, mund të ketë. Megjithatë, sporti pavarësisht të le të themi dhuntive të tjera që mund të ketë fëmia, është i këshillueshëm. Absolutisht po, në mënyrën më në Amerikë për shembull kanë filluar se në Amerikë është thelbi i asaj ku është sporti, patjetër i çojnë sepse në mënyrë e vetme që ata të shputen nga shumë vese të tjera, nga edhe të bëhen më social, ne dim që sot tralla janë ato familje që kanë dy fëmijë. Shumica janë mjaftohen pra shumica e çifteve mjaftohen tek një fëmijë vetëm, që pastaj të cilët do t'i duhet të luaj vetëm në shtëpi, kështu që duke shkuar në një sport kolektiv. Kemi dhe persona të cilët vinë në basketbol që kanë janë se mund të jenë autik për shkak. Po autizmi ka disa stade, se nuk është se ka. Ndihmon? Absolutisht ndihmon. Edhe i sugjeroj edhe gjithë njerëzve që ai do trajtim vetmës, po sugjeroj që ti marrin, ti fusin që të bëhen social, patjetër sepse ndikon me njerëzit, flasin sepse kjo. Kështu që si aktivitet jashtë shkollor, basketbolli do të ishte zgjedhja e duhur për një frekuencë sa herë në javë? 3 herë në javë. Për momentin 3 herë në javë. 3 herë në javë për fëmijë mbi 5 vjeç. Një orë është. Një orë. Po mbi nga mosha 5 deri në 12 vjeç quhet mini basket. Unë dëgjoj shpesh nga profesorët e fizikulturës ose të edukimit fizik në përshkolla që thonë që fëmijët kanë harruar të vrapojnë, nuk din të vrapojnë. Kështu që letë mos t'i plakosim këto. Bëse dhe lidhim edhe me shkollat, për shumë dikur, pak në vitet 80, kur bëshim shkollën e ishin ekipi zinxhire, sot nuk ekzistojnë. Ishin për klasat sportive që vinte i zgjidhin për shkak të kush ishin sot bëhet në parat masivitetit sportit që e quajnë këta problemi se masiviteti sportit ka i gjithë mirë. Shton nivelin e sport, do më rrit masivisht pjesëmarrjen e fëmijëve në sport, por nuk mjafton vetëm kaq. Duhet që të ngritet një komision i posaçëm ose specialist sportit që të gjejnë talentet mbi të cilën do punohet për të ardhmen. Sens mund të themi që masive sporti, hajtë tash i bëjmë ku difuzim njerëzve dhe bëjmë sport. Jo, ne duam një herë të vrapojmë. Pastaj. Po, një mirë. Kjo është ana speciale. Patjetër. Homo sapiens. Patjetër. Juri, falenderoj që ishe me ne sot. Shumë sukses në punën tënde. Faleminderit, unë sukses. Mirë, ne kemi mbritur në fund. Duke përshëndetur Jurin, do të përshëndetemi edhe bashk. Unë ju lë takimin tonë të përditshëm në orën 11 në programin Sim Familje dhe ju uroj një ditë bukur.